ndryshën nga familja, morseli që janë të dënditur dhe duan të mësojnë arsyrën, sepse naimi i tyre vrau gruan e tij, ka familja e demaj e janë të mëlefosur dhe të shashtisur nga ky veprim i Ish Dhendrit të tyre, ku ai mori jetën vajzës e tyre pa të drejtë. Ku mamaja Liridones tashmë kërkon vetëm një gjë për naimin, ku ndër të tjera ajo ka thënë që kërkon vetëm drejtësi dhe dua që nderi vajzës time të shkojë gjë në fund dhe ai të vuajë dënimin e tij, ku në fjalën e saj e kishte për naim Morselin dhe patjetër ne i japim të drejtë mamit të Liridones, sepse një nën që përjeton këtë fatkesi vetëm atëherë mund të gjej pak paqe në zemrën e saj, ku të shoh që ai që i mori jetën vajzës së saj të vuajë dënimin.